Galve për të prodhuar dokumenta alla tau-tau dhe për të keq informuar opinionin publik. Gjithashtu ky dokument zyrtar thotë si më poshtë citoj: ekspertët theksojnë thirrjet e presidentit të Republikës për dialog dhe pritshmërinë e tij se shtyrja e zgjedhjeve mund të kishte kontribuar në një kompromis midis palëve. Ata theksojnë mungesën e një sfide të drejtë për drejtë të dekreteve të presidentit përpara ndonjë gjykate. Për më tepër, në këtë deklaratë zyrtare të Këshillit të Evropës, këshillohet kuvendi i Shqipërisë, më lejoni sërish të citoj, të marrë parasysh qëllimet e tjera kushtetuese, siç janë mbajtja e kontrolleve dhe ekuilibrave dhe stabilitetit në vend. Diferenca pra në përmbajtje është shumë e qartë dhe për këtë dorë që ka dyshimin më të vogël, e përsëris e ftoj edhe një herë të kontrolloj faqen zyrtare në internet të Këshillit të Evropës ku është bërë publike dhe deklarata e vërtetë. Është ky arsyeja pse presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta në mënyrë të vazhdueshme ka bërë thirrje për të ruajtur dhe mbrojtur integritetin e Komisionit të Venecias nga të gjithë lolot e rilindjes dhe të shtetit të propagandës. Gjithashtu ju bëjmë dije se sot është e provuar me fakte dhe prova të pakundërshtueshme, por që për etiku nuk mund t'i bëj dot publike sot dhe tani, se tau-tau dhe të gjithë lolot që shoqëronin sot në Venecia janë detyruar të kërkonin falje me përulje para gjithë anëtarëve të komisionit për keq përdorimin politik të draft opinionit, për shkeljen e konfidencialitetit dhe për përdorimin e Komisionit të Venecias për të keq informuar shqiptarët duke zhvendosur vëmendjen nga problemet e vendit dhe të integrimit. Duke i lënë në pacipsinë e tyre të gjitha lolot të rilindjes dhe të shtetit të propagandës. Lolot të shëmtuar, të cilët së bashku me përqeshngrënësit e tyre mediatik, nxituan sot të publikojnë lajme të pakonfirmuara, jo të vërteta, të gënjeshtra, mbështetur mbi dokumenta tau-tau, ju sqaroj me përgjegjësi maksimale se opinioni final i Komisionit të Venecias, që së shpejti do të bëhet publik dhe që shqiptarët do ta lexojnë me sytë e tyre e zeza mbi të bardhë, thot shumë qartë një të vërtetë që presidenti i Republikës e ka thënë gjithmonë: zero shkelje të kushtetutës, zero shkelje të kompetencave kushtetuese, mbrojtje e shkëlqyer e kushtetutës, mbrojtje e shkëlqyer e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut, mbrojtje e shkëlqyer e vendimit të gjykatës së Strasburgut për të drejtën e zgjedhjes, mbrojtje e shkëlqyer e detyrimeve që ka Shqipëria nga marrëveshja e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Ju bëj me dia dhe ju konfirmoj edhe njëherë me përgjegjësi maksimale se Komisioni i Venecias vërtetoi sërish se presidenti i Republikës nuk e ka shkelur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu, Komisioni i Venecias ka vlerësuar maksimalisht thirrjet e presidentit të Republikës Zotit Ilir Meta për dialog dhe të gjitha përpjekjet e tij për arritjen e një kompromisi midis palëve që ishin të domosdoshme dhe tepër të rëndësishme për zgjidhjen e krizës së rëndë politike kushtetuese të përfaqësimit. Të dashur qytetarë, të dashur ish kolegët mi gazetar, kjo është e vërteta e vetme që në ditën e vazhdim do t'i bëhet e ditur çdo shqiptari, jo nga ne, por nga publikimi i raportit final të Komisionit të Venecias që pritet të publikohet shumë shpejt. Faleminderit.